Një nga të arrestuarit e grabitjes së 9 prilit 2019 në aeroportin e Rinasit është në gjëndet të rënd në spitalin e traumës. Ragip Hajdini, ose njërë ndryshe si Daja nga Kosova, për disa ditësh është ishtruar në spital pas vua nga një sëmundi e rënd. Në ambjentet e spitalit nuk lejohet që të futen të afrëm për të atakuar. Burimet bën me tije, se takimet nuk janë lejuar për shkak të pandemisë e koronavirusit. Në ambjentet e spitalit të traumës, është parë edhe Cen Murati, vëllai i Admir Muratit. Ragip Hajdini ka deklaruar gjatë sancave gjyqësore se nuk një asë një nga të arestuarit. Admir Murati, i cilë uvraj gjatë tentativës për të aratisur pas grapitjes, është cilësua nga prokuroria si koka e grupit. Ragip Hajdini u arestua më 26 prill të 2019 të këshkëmbi kavajës në një pron të tijen. Emri 50 veçarit nga peja u përmend nga i penduar i drejtsis për njarjen Alkond Bengasi. A i rëfeu se i kishte parë disa herë Hajdinin në shqoqëri edhe të Admir Muratajt. Benga si ka rëfyre se për herë të parë me dajen ishte takuar tek një lokal pran shkëmbit të kavajës, gjasht muaj më parë, së bashku me Klement Çalën, Admir Muratajn e personat të tjerë. Por 50 veçari Kosovari ka mohuar akuzat dhe shpreur se ditën e grabitjes ka që në një lokal në kavaj. Gjithashtu burimet kanë bërë me dije se Hajdini ka marë pies edhe në varimin Admir Muratajt në tropoj. Për grabitjen e rinasit, janë arestuar vëlezrit Eldi dhe Klement Qala, Oltion Veseli, Saimir Qela, Rinaldo Sula, Alkon Bengasi, ndërsa vazhdon të jetë në kërkim, Talo Qela.